Spiti, Champions Quiz. Proseguite. Rendite me gli amici titoli. Bene, stop. Samo u nje, Austrija u Champions Quizu. Mirko, vetëm kjedice, dëndaleni, dëndaleni, qërë. Do të dalë nami, edhe nga një iPhone Zaz nga Ipko, edhe gjithë e kupën, se kjeri kampion! Kupën fundon, në shka, në paminderi gjume, në nga të grua të në, në njemi, Samo u nje, nga Austrija, shkallë, kampion. Champion Quiz mundësohet nga Golden Eagle dhe Relax. Relax on njerëz. Runners. Runners.